Do t'ja bëm surprizë gjithë. Pas e ka thënë Ana. Pas. Shumë bëm bëdi prapa. Po mi, s'ka gjerë, ne dovem njerë të një nërësmjetë, qëjmë atje se se mos prishë të aqë. Po jo është të dyqani, po. Po ja, atë pasaj do... Do vë qojmë mjollën, pasaj do në vizë. Mirë, babi. E do mirë i mirë të mirë. Jo, jo, jo tani, babi. Pa e ti, babi, dhe di unë plan e punë. Mira. Ore, babi, do të qojmë tani, busho tani, babi, di unë tani. Nuk e ti. Qa kemë, babi? E me kishe në është një Po tani Po tani Po së të lua?